nuk është ndonjë ushtrim i vështirë për të kuptuar, sepse Haxhiu dhe qamili i tij nuk janë vetëm kundër këtij projekti madhor strategjik, po dalin kundër skavicës, porteve, aeroporteve e të gjitha projekteve të tjera të mëdha për Shqipërinë. Sepse ata mendojnë si pas mëndjes së tyre dhe pa tjetër gjykojnë me mendësinë e tyre. Kush përfiton 3% e success fee? Ku shkojnë ato para dhe kush i merr? Kush i afrohet projektit me çantë të zezë dhe kërkon bashkëpronësi në të, mendon Haxhiu, kurse qamili mendon kush shënon me blokun e zi, kush merë qfar dhe sa. Dhe pa tjetër, duke bërë këto pyetje, nuk ke si të mendosh për projektin, nuk ke si t'jesh dakord, se mendon asi kur tisha unë, apse si jam unë edhe a kush do t'ju kthej përgjigje këtyre tre pyetjeve, që në fakt janë të vetmet pyetje që ju do donit të bënit në këtë seancë, po i maskoni me pyetjet e tjera teknike, për të cilat është dhënë përgjigje dit pas dite me transparencën më të plot, komision më komision e seancë më seancë. Ky është thelbi. Këtë e din qytetarët, këtë e din të gjithë. Dhe unë nuk do përmend këtu rastet, kur ata që kanë dashur të vinë e të investojnë në Shqipëri janë ndeshur me këto pyetje. Kush do ta marri përqindjen e success fee? Ku do shkojnë ato para dhe ku do transferohen? Kush ka 20% në cilin blok do shënohen? Dhe kështu vit pas viti e projekt pas projekti, jo se nuk keni dashur, por sepse keni dashur të bëni këto. Keni dashur kusarin më shumë se Shqiprin. Prandaj nuk e keni bërë portin në 2006. Prandaj a keni mohuar Shqipëris, portet, rrugët, aeroportet, investimet strategjike. Dhe këtu ka përkuar tradhtia juaj me kusarin tuaj. Dhe këtu kusaria dhe tradhtia bën një. Dhe prandaj Shqipëria ka mbetur pas vit pas viti dhe i ka humbur shanset e saj historike të gjitha. Duke filluar nga 96-a ku pa tjetër donit të gjithë pushtetin, i donit zgjedhjet kudo, i donit edhe në Beratën ku qovë, jo më në zonat e tjera, tradicionalisht gjoja të djathta që i përfaqësonit ju. E pastaj me 97-ën, paratë shqiptarëve janë qelibar, dhe i quat aty ku i quat shqiptarët, flisni ju për gomone, po sa bi nënash, shqiptare, i kanë ngrën peshqit, duke ikur nga sytë këmbët me lebeti, prej ulërimave tuaja, prej politikës tuaj, prej veprimeve tuaja. Pastaj në opozit, vit pas viti, kusarët, kriminelët, të shiturit, tradhtarët, mafiozët, dhe vini sot, ku ne prezentojmë projektin më të madh dhe më të rëndësishëm për Shqipërinë dhe për rajonin, ndër vite, dhe përsëri bëni pyetjet tuaja, të mersisht banale, të nisura nga mendësia e kush do vjedh, jo çfar do bëj, kush janë fatlumët që vjedhin, ajo shkojnë në përmendjen tuaj dhe qarkullon, sepse ashtu i bënit punët ju, po si bëjmë punët ne, ashtu. Se kemi 3 vjet e gjysmë, kryeministrin krye, gjithë ekipi, që negocion me princin e kurorës, që flet me një nga personalitetet më të mëdha të botës si investimeve dhe të biznesit. Mohamed Alabar, ai është investitori. Nuk ka maska, si që është mësuar ju, hiq një mask, del djali, hiq maskën tjetër, del vajza. Hiqi të gjithë lëkurët, del dhëndri. Jo, nuk ka kështu. Mohamed Alabar, ai është investitori. Se nuk keni lënë teori sot pa shpikur. Jo, po do na marrin portin antik 3000 vjeçar. Porti aty është një njoll. Është një njoll e zezë. Një turp nuk mund të ketë një vend si Shqipëria që pretendon të jetë
numër 1 në rajon për turizmin të ketë atë port tregtar në mes të qytetit si një njollë të zezë që më shumë lëshon tym se sa bën punë. Do ketë port tregtar Shqipëria nga më dinjitozët me një projekt të një kompanie, jo të kompanive të bijes e të bijit e të tjerit, tjetrit e të tjetrit, e të kunatit dhe nuk e ditë kujt, po të një kompanie prestigjoze holandeze do ketë portin tregtar pak më tutje në Porto Romano, ashtu si çdo ketë edhe portin turistik. Aty, investim madhor, marveshje për cilën ne jemi sot krenar, se është negociuar me vitet tëra, për herë të parë shteti shqiptar është aksioner 33%. Për herë të parë ruhen interesat e shtetit shqiptar që tokat mos hipotekohet diku e pronat mos shkoj diku tjetër. Për herë të parë Shqipëria, shteti shqiptar ka një veto për investimin. Dhe mund të sekuestrojë në rast se investimi nuk do kryhet, po ai investim do kryhet, se garanci është që nga emrat më të mëdhenj të investimeve, jo vetëm lindjen e mesme, po dhe në Evropë të Daci, e kudo tjetër, dhe nuk mund të andyni ju emrin e ti, as me përcaktime raciste, pa pikturpi. Nuk ka as qilim fluturus, zotria, as verdhushka, as këto, as ato, ka parat të pastra të ndërtuara nga puna e ti madhore dhe ndershme. Dhe është një nderë për Shqiprin, që ai por do jetë, dhe do ta transformoj njëre mirë, do ta kthej Shqipërinë në hartën turistike të Mesdheut, si një perlë aty në mes të Durrësit. Ajo do t'i japi Durrësit shkëlqimin që meriton, historik, kulturor, tregtar, ekonomik. Dhe porti tregtar patjetër do bëj punën në një port siç e meriton Durrësi në zonën e Porto Romanos. E mbylli me protestën. Po ç'protest do bëj me 6 dhjetor, mund të ma thoni, protesta do jetë ngjashme me atët koncertit vitit 36. Këtej do diskutohet perspektiva evropiane e Shqipëris me të gjithë liderët evropian në Tiran për herë të parë në samitin Evropë-Balkan Perëndimor, në anë tjetër do kërcasin dajret e qetës, ne kemi këtë mos na e shani, mos na e nxirrni, po dhe mos na e përjashtoni nga Evropa, se na mjafton Anglia dhe Amerika, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe. Kjo është protesta juaj, po si mundet që t'i shkoni nga mbrapa një marrëzie të tillë, e cila duket sikur është shkruar me dorën e atyre që Shqipërisë janë vënë me bukë në trast, që këtej flasin për më mëdheun, këtej thikën pas shpine sa herë kanë mundur, ku kanë mundur, në çdo zyrë, por do t'a shikoni që Shqipëria deri në 2030-ën do t'i bëj, do t'i realizoj ato premtime të këti kryeministri dhe të kësaj qeverie. Aeroporte, porte, rrugë zhvillimore, projekte madhore dhe integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian me gjithë këto pengesa, me gjithë të baltë që nuk hezitoni t'ja hidhni mbi kurriz sa herë ju jepet mundësia dhe për çfarë? Për pushtetin e një njeriu. Se me analizat e çdo sill porti s'keni ju lidhje. Si konsideroni ju 2.1 miliard euro që do investohen? Pare, mira 12.000 vënde pune që parashikon të kryoj këtë projekt, shuen për tase, ku ju kanë interesuar ju në njëherë. Zhvillimin ekonomik dhe gjithë zinxhirin e vlerës që do shtoj ai port në Durrës, kush po pyet, ne kemi hallin e Saliut, Naroj Haxhiu dhe Qamili, se kur kemi pyetur ndonjëherë për Shqipërinë, e për GDP-n që do shtohet dhe për prodhimin kombëtar të përgjithshëm, që vetëm nga ky projekt rritet ndjeshëm më shumë se nga çdo projekt tjetër, sa dy fishi i tapit, për shembull, me që e mbani atë si kulmin, si kulmin e kurorës së sukseseve të qeverisë më parshme. Këta jemi ne dhe këta do jemi ne, për ballë jush, po bëni mirë të ndajeni shpejt nga ai që nuk ka as rrugë, nuk ka as krye. Jo më të ketë udhkrye.
Kaq është kjo punë dhe jam krenar të do votoj sot për këtë projekt madhor dhe të nisë sa më shpejt jetësimi në teren. Faleminderit.